te miana, bëj për mua. Unë edhe shtu nuk po ndihem mirë, po e shoh, po e ndjej se nuk jam mirë. Kam halle shumë atë mëllasit të mere me... Unë nuk e kuptoj ku gjeni atë forcë për urejtje. Nuk e kuptoj qëka ju do t'i rëndë ta urejni një dhe tjetër në atë shtumë. Keni pak konsideratë? Nesër, më nuk do t'jem. Dhe qëfar por lë prapa me? Kujt për lë këtë shkollë? Qëka për lë? Vetëm para dhe njerëzit që nuk mund t'a shojë njëri tjetëri në sy. Edhe unë habitem. Ti po t'adhesh me mua, apo e ke seriosisht? Jo, nuk po t'adhem, drejtor. Për shembull, ju vërtet mendoni se unë jam njëri i hidhur? Po jo. Edhe kjo po më çudit, që je kështu shumë e këndshme kur je afër me. Pozitive. Po pra. Me humor. Po. Dëgjoj, unë e di se vajza ime është thumbuese. E di, por ti je rritur. Nuk je më studentja ime e vogël me cilën... Ti duhet ta kuptosh që në për çfarë situatës ka kaluar ajo. Duhet ta kuptosh dhe të lutëm, duhet të mundohesh ta duash. Drejtor, drejtor, unë mundohem me mishe me shpirë që të bëhem shoqe, madje i bëj dhe dhurata, po... Ajo nuk ka nevoj për dhurata, i ka të gjitha. Ajo ka nevoj për ty. Ka nevoj për dashurin tënde. Dhe shlep mamit, bikur ishte larg babit, tani prap duhet të kthehet tek mami. Që e rej ka kaluar të gjitha situatat. Po është e mirë, vërtet është e mirë. Mirë, mbylla derën tani, faleminderit. Ba, mirë mëngjes. Piti, babit. Ja ku të kam sjell supën. Edhe sallata këtu. Faleminderit, zemër. Po ti pse bori vetëm? Jam unë këtu. Ua, më falë, po nuk të vura re fare, se je njësh me sfondi. Që jam veshur dhe me të barta, pra ndaj do më shtë. Pse bën kështu si angjëll një? Mjaft, të lutëm mjaft. Mjaft! Ju lutëm mjaft! Se po të shmendëm! O, shpirt. Zemër. Bilgojen. Qëfar ki shpirt? Pse si dhe shkështu? Qëfar hali ke? Jo, vërtet, qëfar hali ke? Në beso, këtë problem duhet të zgjidhim dhe të bisedojmë një herë mirë. Asgjë nuk kam, vetëm se kur jeti këtu, kjo sillet si ëngjël. E di çfarë është kjo, mos? Spec është, spec. Spec? Unë përveç dashurisë dhe respektit, asgjë tjetër nuk të kam dhënë. Ah, edhe dijes, kur kam patur fatin dhe mundësinë të ta jap. Ik, veti se ti vetëm probleme sjell. Ua, më thuaj një. Dakor, më thuaj një problem. Jo, nuk, unë çfarë të keqe të kam bërë, drejtor? A shikon se në çfarë situatë ndodhem? Unë shkretë, po hajde mi Elisabeta. Po hajde mi zemër, lëm gjithë problemet. Hajde pajtojmë njëre mirë. Ta bëjmë të për babin. Prapë ju lë vetëm, ju bisedojni. Ju lutem. Të lutem, shpirt. Bëjte për mua. Bëje për babajnë tënë. Bëje për dashurin time që kam për ty. Unë kam nevoj për ty, po aqë sa ti ke nevoj për mua. Mos haro. Ne jemi gjymtyrët të njëri tjetrit. Gjymtyrët të një... Kje bon pëlqenë, duhet të shënoj diku. Djallë! Ku të banë? O, zotë urej. O, zotë, nuk më shojnë sytë nga urejtja. Po të ishte periudhë tranzicioni, do paguaj atë mekanikun tëndë që të të zhdukte, të të vriste. Do t'i fryja dhe? Qëfar bëri Noa?
Noa, ndërtoj një anije dhe gjithë peshën e fajit të barës e mbajti vetë dhe pastaj u nis për Vazhdoni, vazhdoni ju. Me të merda se kam haruar... e gjeta, e gjeta. Vazhdoni, vazhdoni. Dhe, po i doja, mbajti peshën dhe i tha. Do t'i thyë kockat një nga një. Ua, balat vuajt jesh je. Antitrup. Sa të rejo, zot. Ma, pasi e ma mbushën mëne, i paraziti poshtër. Pa po, ti, do të them dhe gjë dhe fiksoj mirë. Kam për ta nxirr jetën, dakord? Kam për ta nxirr. Hajde vajzë dashur, çau tani, hajt. Hajt. Edhe më lër se kam nevojë të vi këtu në zyrë, kam punë shumë dhaja. E mirë, dakord, që nga zyra jote, dakord. Hap çojmë unë. Ja, ja, ashtu do të shoh. Të vuajtur, të thyer. Po unë martohem me babin tënd dhe vit kërcim unë këta ulina mi. Ja. Ço të bësh? Ha? Ja. Ua, për zotin nuk ndaloj dot. Nuk e di. Hopa, mirë pafshi më një. Hopa. Po pëlqen, ha? Po shumë. Edhe mua po më pëlqen. Si shkoj, ha? Mirë? Mirë, mirë, shumë mirë shkoj. Në fakt ajo është shumë njëri mirë, po unë asë njërë nuk e kam kuptuar, kështë probleme. Nëjse, lëmë këtë mua bëjtë më mirë, gjokë. Mjeku ka thënë se ti duhet të pushosh, pa. Nuk duhet bësh ato aktivitet që ke bërë si kurse ke qënë 20 vjeç. Dhe mos haro këtë dietën ushqimore këtu. Atëherë, duhet pish uj, shumë uj, dhe duhet qëndrosh larg yndyrave, larg sheqernave, larg kripës, dhe larg brumit. Pastaj ti ke një vilë të papar, ke një pishin të papar, duhet pushosh, ba, e meriton fundja. Halle në shkollës, mos e ki problem fare, jam unë këtu. Nuk të zhgënjej. Ko zoti e babi më i mirë në botë dhe unë sigurisht vajza jote më e mirë në botë. Goca ime më e mirë në botë. E vetmja. E vetmja, e vetmja. Ti e di sa kam punuar unë për kështo shkollë, e di planet që kam unë, e sa kam shkruajtur. Kështu që e di që më pushoti dhe më lërë mua këtë gjëndorë. Yes, aman, aman, yes, aman, oui. Drejtor, kafen? Me çokolat praline. Sigurisht e të lërë të kafes. Kurse të e dua unë. Zuka, dhe gjë, a mund të të bëj një pyetje, zemër? Po. Femën nuk kom, lidhje serioze jo nuk kom. Vetëm në herë kur dalë në diskoteka, në bla bla, qapo di jone, po. Po, femën nuk kom. Mirë, okej, okay, pse jo. Pranoj me dalë me ty. Jo më lajë kohare, po vëjt drejtor. Falë. Pse nuk i heqe do rotat? Po rotat nuk muj, drejtor, se kër në koni vogël i kom vesh, e tash ato koma brana mu ka oj, drejtor, dhe po oj gjdo dit, po oj, të po oj, të po mushet, të po mushet, është iniciativë më hek, saj vut, vut. Ja, jo. Zuka, mendoj se duhet i heqesh ato, hm? Si thua? Po mëre, me njerë. Unë i hek rotat me njerë, po dujmë i ditë edhe jo se parota jam shumë, ama shumë nga dalëshëm, a? Nga dalëshëm? Po. Që 35 minuta të kam porositur kafin. Që 35 minuta, po nuk është faj im, drejtar. Është faj kësaj shkollë këtu që e keni instalimin në rrimës katastrofë. Edhe jo që jo ka i djek vetëm pajiset uja këtu, po. O të i djek edhe pajiset e mi, atë jenë banak. Drejtar. Po, që 4 aparatat kafes për një muj, drejtar, i kom djek. Po, vetëm jemi ku jemi, se pa qitë në gjysh nuk e kisha lonë. A definitivisht me e kë rollerat, a? E, po ja. Mani rollerat, pra. Unë po qonë nga dole. Ndërë qëmë, është tjera... Nuk është tjera parë që po më bënë një mu kështu. Ja, shepra, avash, avash, zdo gjë do shkoj në vëndin e vetë. Avash, avash. Avash, avash. Avash, avash. Pak mand maj, mand maj. Hec, mand ja, hec. Qera ato li që aty, veç ka dole, a? Edhe qili, edhe sit, edhe hona ta kaninati,
Këshirë ma shpirti ngoma zemnën, miti lemza të të thirë nemen. Ish ardhë me natje dhe kish lënë letrën të dollapi em. As nuk tha se ku ka shku, as kur gjo. E, po te preke i marra fër zemës. Normal se jam qika vogël e shpis. Nuk po du me diskutu për këtë gjana. Dhe e nesër ka afat, 24 orë ka konak e bes. Mos është këshu kod me kovecke? He? Jo, mua ma shumë po më tinglon si me ka nëj poezi dashnije. Po ku e pe këtë tinglimin tja po të doli muzika ty? Ne kemi një orë këtu që se i gjejmë dot. Po mirë me ajtë sa mujta me një gjo. A po ma një veshtar ledzoj edhe pak? A di shka, me se bënit ma dhe këtë punë. Me se bënit ma dhe këtë punë edhe më shefni të sosinar dhe ata qërë, sa ata i hapin sy që ka si hien atjen. Fila shohin me një sy qeter. Qërë, desa të kalojnë do dit. Tuzi, gjepja letrën. Rozi, kape, hupe, shkyje, kale, hup frekam. Sara, aski po, aski ni, kur që ishë. Zuka, oftof ma qa. Jo, ume këtë djallin e Luginës është shumë dyshimt. Jo që e në gjë, diqka pak ma shumë, po jo, është, e në hasku dikush është e dyshimt, shumë. A bërë vishë pak me lëtu dhe letën, dhe se ka më të? Edhe qili, edhe sit. Dhe thot, në latinishtin e vjetër, edhe në lindje, edhe në përëndim. Unë, ga do shkrimi, po është që këtë djali ka pas shumë adrenalin kër e ka shku, ka pas shumë emocion. Jo, ta të mu të... E, pas ke marat paketën një vjeçare, ti që mi e bërë kështu? Kapacitet? E ka nga paditonia. Aji është betu para plejshve. Një fshat e din, edhe i kanë ngu fjallët e ti. Sa shpirti humu një, me kam nevoj me net veto? A, se rimotra me ty e të vetë. A, nuk është nevoja, veç edhe një gjatë isha me thanë. Zuka, ha? Sytë katër mi bënë. Ika unë. Ku përshon, ku përshon? Viva Fresh Store, për më doket e ka pa banesën. Ko që, po ku jemi lulkë? Në batëkën e gjyshit. Shkuam se bëm atë netët e poezis korçare me dhejmë ka jemi knashqër. Ua, që bëhet ande nga poezia rjedha po ngec? Rjedha vasha vashk shumë. Sa të ketë njerës që e dua në poezine u. Dorojë. Më thalë pak, Zuka, pse t'i gjonë ti? Është biset intelektuale kjo, është duku pëteshe. Ua, po në t'ka fiksim o? Ti ka ne që rotat mo. Digjo, Zuka. Më bëj një lëng energjik dhe ma qo mu ke hyrja e shkollës, sepse ati do e pi lëngun sot. Hec. Dhe t'ja pi librushku me poezi? Ua. Ashtë të këshu, vakum poezish. Shpirtin bi qypke. Edhe këto kisha mangut, qypken. Ropsh, ropsh, do t'i lezoj të tëra një nga një. Pu, qëtitull. Gjise si, moj vajz, ti do t'hysh në tesin e fizikës për të përmirësuar notën. Po, kuptova. E, rofsh, dhe mere këtë valigjen dhe sistemoje atje ku e ka vëndin, se për zotin, po për atë zot, të fluturon koka me gjithë qyp. E paska nisur mirë vitin kjo. Kjo. Buba. Se cili maj marë se tjetri. Kjo pafshim. Ah, profesor, muzika i ka la durët krejtë. Bërë logo bo. Kush do që i ka 505 euro që o të bënë kongë? 500 euro minë që zu kongën, 5 euro për autobus, ka të klejat rrugës, bila dhe i lëngë, vokët. Interesant. E, mërë profesor, në vite 70, për shemëll, kemi hasë në tekstet kongëve, si për shemëll, dil mëj si filxan, dil tash o fistonin. E tash? Bici me sytë në dhaj, bici me tre njerëka, në të shodi trikin, bici... Fejlo, profesor, fejlo është! Po muzikën e vjetër nuk e zëvëndëson dot. Askush nuk e këndon më bukur Tiranës apo Prishtinës, se sa këngëtarët e vjetër. Si ajo këngëtarja, për shembull. Ajo që këndon atë këngën, o ku ka si ti, o Tirana ime. Hë? Shifria ime. Qo? I pasa bëfizullahin ti, të më shef maska qubave, hap, to që i kujt një thoni vajgë, rap, hap, rap. E, rinia sotit, peta regjin klabin, që qifti ti? Ama,
duni me dalu njerëz folklorin pe klubi, a? Mos ti ngatrojmë çdo sene, se ka dallim. Dojve pik gjirafa pik kon. Normalisht, te me i menjët pikitve. Qa ki për Benjamin, qa ki jo babës? Qa ki që kur një taj shvirër të ratë bestu bu? As një sen nuk kom, veç që jetu mbo nervos palidhje. Po? Po qa kom vajo në njeri që tisu në dalën zhurmin e kamionit pe tinglë të pianos? Po, më do nëna i daloj. Ku beqa që cenë, babës, ha? Kalëzëm ku beqa që cenë, ku e zhujte? Me sa pa Alfredi, një nënë sa po e humbi të ruan. Pa ofendimi, u lutëm. Prof, pa ofendimi, thuj Kleopatrës, jo mu. Folet për ekonomi, tej që tej i rasën hunët. Folet për feje, tej a tej. Folet për astronomi, tej vet ej astronomi. Folet për boks, që tej do në të ishtë me bokserët, tej anë vërtej. Ti në të punë, a bohë se mi din. Po i di, babë, si di për shata foli, kur si din gaj, nuk ka filozofi këtu. Thjesht ledzaj. Ledzon një mut, tej. Tej i rëna vec, tej i rëna vet, tej nuk i e vërtet. Tej vëshëm shfaqesh mu, që kjo është? Fare nuk jemi interesantë. Bolli dhe më në gjithëve. Perfekt jom. Une mo jom ndrejshe, hijet i kom ndrejshe, ene nuk kom nevoj për as kont, as për ndim, as për kur një sind. Atër si lusi i til? Qa shto si jom, kush më pëlqen merë, kush nuk më pëlqen, lëvis pak, që dera ku është e për jashtë. Okej, anyways, e parënsish me qa vëdu. Pro, më rikëthin tema, a që dresht ta më thonë është Albania Music i ka dy të lashe. Albanian Music, tej lidhje nuk kije me muzikën Shqipe, po tej kije ditelashe, e në ato ditelashe janë hithat e Kolumbis, e në lull konopat e Kubës, që kjo është, po kije në ma ato atë që ka vdek pi drogës atë softenën Tom Martini. Bob Marley! Hiq emni nuk du të jam baj mind, kaq! Se po zgërdhijesh? Aje ka jam linë mua veti në zësh. E qka kanë të debat që ty s'po t'pëlqenë, eh? Muhabet i thmive! Doja je maj fort, jo doja je maj fort! Qka po anë, qka po anë? Shpejt në kamp me ftyr kamuri, ajde! Lina më shefta sa? Etës! Edhe ti? Jo, nuk thash gjo. Temuri! Po ne të strehum dhomë kur tjertë nuk të hapën derën. Duro murë se po vinë. Një minutë, se po vinë. Vazhdojmë. Jan Kukuzeli. 1280, 1360. Shkodra? Po, Jan Kukuzeli. Vazhdo. Vedem pak, vedem. Vizita. O tregullo, qetësoni. Vetëm një moment. Ku është sekretaria? Nuk e di. Këtë vend, askush asgjë nuk di. Drejtor, kam 3 orë që mundohem ta marr në telefon dhe i thash dikur. Moje pa fytyrë, po merë moj një numër vala, mere. Ka lëndo një mail, SMS? Jo. Punë dreqi. Si qëve të jo vajza nga Korqa? Sara. Tire. Kam frikë se jo nuk është në gjëndit të bashkëpunoj sot. Ta gjejmë personin e durë. Këthejmë shpejt. Ju jeni gjenerata më e mirë që kemi patur deri sot. Në sytë ju a i shohë. Shohë ambicje, shohë vizion. Po që 3 orë jam të pritë o burri botës. 3 orë? Unë këtë dite kam pritur 40 vjetë, ti më thua 3 orë. E, këpucët e shumë të bukur. Ku i ke bler, ha? Gjishpak, njërë, njërë, se me drejtora të kërë. Ide geniale. Dëgjo. Ke nevoj për 5 euro të drejtorit? Gjatë të drejtë. Atër ti duhet në ndihmosh, duhet të zavendësosh sekretaren vetën për satë. S'po marrë vesh, drejtë. Sekretaria është zhdukur, na duhesh ti për disa orë.
Okej, okej. Jo, a ti që është drejtar, unë e kësha bo këtë sen, ama është një të lashë se unë s'jëm qualified për këtë sen. E? Thotë se nuk është i kualifikuar për këtë punë. E kuptova! Ta kam thënë se e kuptoj anglishtën, një qinjarë ta kam thënë se e një kuptoj anglishtën. Fra, do të arbësh këte për drejtorin tënë? A, drejtore me t'kallë zu drejt, vish për ty se kësha bu këtë avanturë, mas një sen. Okej, okay, unë vish më duhet me dalë dhe jashtë, me dhez një, me ek stresin edhe mu kyqë, okej? Okay? Pra, ky do t'jetë digmësi juaj për gjdo hal, apo problem që keni drejtojuni të Rinor... Ron Gazulli. E, Rinor Gazulli. Ron Gazulli, jo drejtar. Ron Guz Gjull... Gjullari. Oj, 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 Ron Gazulli. Ismet Peja. Bitë në video. Ja, dua takim urgent në stafin e shkollës. Nuk lejoj më kësi shaka. Unë bësh! A këpucët i ke shumë bukura? Shumë, të betëm. Okej, njerës, attention të unë, okej? Okay? Kemi ko për këjtë. Zuka, please, një kafet vogët lutëm, okej? Okay? Jo, bad news njerës, bad news, okej, okay, mëse mërnin për asi, kjo punë urgjente, kompjuteri u restartu. Okej, okay, po ju kuptaj njerës, po ju kuptaj, këtë punë do është me kry tjetër kosh, falum nja, e kalum korë me naj sen tjetër, folum naj sen, a jeni të dalë naj ka, a din naj kush për juve me... Po, naj, skuca, atej, vishë pa, së shpo jenë njerës, më sinin tri babe babe, së dhe në kun kalun qdo faza, val nja, vishë pak, se u dhe zdjeri, u dhe zdjeri. Hajde. I pari, okej. Okay. Hajde. Kull për do kësha. Bajraktari i hotit qënë në mulaj, që këso libra është kom që i plezoj. Okej, mirë. Por mos harro ama që të duhet një notë e mirë, d'akord? Ndësa për këtë historinë e këti qënit, nuk e ka zonë njeri me gojë. Ti duhet mësosh gjona që na i kanë mësu me më përpara. Në mirë. Po me vla, po fartë boj se unë kom qif të ledzoj ma shumë për historinë. A, më ke pa besh atë librën që ajo më intereson shumë, ajo libra me ato krushit që përlahen kur zateken nu. Star Trek? Pa jo film? Na be vla, farë filmi libra është e? Ho, pa ho, ma të regojë në gjarën. Po që, është një gjallë që martohet, e me një katan qeter martohet e një gjallë qeter. E në këto kur i marrën nauset, e në thkejen për në shpej. E në kur thkejen, zate e kënë tut i palë, kraushit në uth, me një vend. E në veç kur ti qesën kalashat, rap, ta, kaqit në kaqit, bojnë kesh. Nejse, ndoshta njëna nause kam betë gjallë, se nuk e kum lezau një në fund të libri. Dakor, në qenë ki pak konsiderat, nuk më kujtojt qëfar libri është, nuk e di, nuk e... Shkoj gjë në një gjë tjetër, nuk e di. Atë librën ma të plakin që i thkejat në shpej, natë, në vetë. E një dilë për para një sindë, a i sindi heri bot dhej, heri bot gjenaze. Qarë literaturë është kjo? Ku i gjenë të gjonë, nuk e di? Po, është gojdhanë, mitë, legjendë. Okay, atë kujtojë titulli, se po më the titullin mund të gjejon, po. Po këtë librën qeter ajo gruja be që i vret burin e në dicallët. Medea? Nuk be hajria. Po që pun ke me këto libra, kaj të të mërë, që me këshu zi të mërë. Gjene i gjë më të gëzushme, në nëj poezi, romans, në të të mërë, është më mirë këshu. Po amon këto e në gjojnë të vërteta. A të besoa ta e se zulgja i lmi i shifkis, kur kalint me fjeta, me lache. Filu lesët dë? Na, pa e sas bashëllari nuk nej si kur nisim. Dakor, fillem dhe janë nga e para? Kanuni lek duke gjinit? Dë nisim e interesant. Flamoni shqiptar. Këtë kum lezau kit. Sintaksa! Që i be dë nisim ma të hareshme? Rilindar si shqiptar! Ha, që?
për shembull ç'është kjo? Po. Recepta negative? A e din far recepta shka këta? Me dit far folën kjo për groshën, se si duhet bëhet grosha. Ka një farfe recepti që këta kur ta fetish groshën shkon të poshtë, kënaqet shpejt. Mjaft, mjaft, mjaft. Ulo aty. Do gjejmë diçka. Shumë të mirë. Ulo aty. Qashtau, veç të ledzojsh e ne të mësojsh. Pi mësimit e ne pi hurmave asni rëzik nuk ka. Shtejpe lapsin, shtejpe mërë, shtejpe e ne të mlosh gjurë në historinë e kombi. Tej ka shons të bosh e ne kryeministri ketë shqiptarve. Helbet më... Më e ke pa ku gjindet beqaj libra ato krush që gji vrejten që buon copë me një kashit. Me kënje të fol? Me taj, po me këta, nuk është që jam të fol me këta. Po kjo, shurdhan. Qa po thu? Po të regoj që je shurdhan. Po brëna shurdhoj. Nuk ka lidhja o shqiptara farashte, kryesarja o shta që e që është që më përpara. Kje. Ta gjedhja Alfredi ty i gjot të papame, të papame! Gjua Shqipe në rojnë të saj. Pa far rojnë është jetu më kalzao të i pelasge Shqipe i lire, nuk ka kë më kalzao në gjithë të fleta që i kanë shkroj për tre lafë. Po të lecoj herë, mos e gjuko pa e lecu, lecoj herë! Herë drangua, herë Shqiponë, këtë libër më e ke lecao. Nuk e di, nuk... Pre Zotin nuk e di. Nuk e di, ku i gjem këto tituj, ku shti propozon këto gjona, nuk e di. Po, po atë librën, nata e pare vorit, mu e ki lexau, e thet mbark t'i shtetë. Jo, nuk e di, nuk du t'i lexojnë gjo t'il, nuk du, nuk me hynë pun, nuk du. T'kam vla dhe po t'a them që du t'i lexosh i gjo më t'thjesht, më t'kuptueshme, nuk du. Po, ma e në nata e vorit është shumë thjesht. Ata e në librë shkraun që e në pse vdes njeri, trapi njerit hala ka aftësi të ndëgjoje ato njerëzit që jonë për rreth atë që kanë ardhë në gjenazë të shohën. E në ej i ndëgjon njerë në momentin kur ato e fesën në varmë rrënë. E pse po më fut frikën? Muar i fik me atë jam kam frejgësh. Më më frejkë të më kije mu. Kjo nuk është në regull, ha? Disa gjëra duhet t'i regulloj vetë. Notat e studentëve, profesori muzikës, notat e studentëve i ke shumë të dobëta. Ose përmison notat, ose do t'a ndrojmë lëndër muzikës. Po unë po më ndua me gjithë shpirt. Mbyle! Ajde, mbyle. Po që vendëm? Sekretarja ku është, ha? Sekretarja mungonë, ku e ke dërguar sekretarën, ha? Jo, më drejtor, herën e fundit që e kam parë ishte mbrëmë në ëndër dhe po e të rriqa zvarë mes për mes sheshit. Më mendoj që ajo ka migruar në Itali, ka shkuar të punoj atje. Sigurishtë, në një post modest të harroj këto drejtoreshat edhe këto. Ku është sekretaria? Për bes, drejtor, unë mendoj që... Asi fjallë! Mbyle! Unë po që mendër! O, zemëra... O, shpirt! Mbyle, gojëm... A ka mundë si ta mbëllë i gojmë, s'kemi ardhur këtu për t'u talur? Nuk po ndihë e mirë, për zoti nuk po ndihë e mirë. Po ba, të ras mjeku? Mjeku ka vdekur dje. Zoti u nash shëndosh. Ngushlim. Falemderit, falemderit. Po mira, të rasat mjeku tjetër që kemi afër. Edhe kjo ka vdekur, në fakt kjo është martuar, kjo i bje njëjtë. Oh, urime. Urime, urime. Falemderit, falemderit. Drejtoj, të të bëj një frymarrje artificiale? Më mirë hapi dritaren. Po s'kemi një dritare këtu, kemi vetëm dyrë dhe po ka boshe, cilën nga këtë hapë? Më nëzirni është, më nëzirni është. Ja, këte. Kam për shtypjen kolegë se drejtori nuk është mirë. E dalova që në momentin që e pashë, nuk është mirë.
vë bast, se do t'i mbjetoj edhe këti sulmi. 50 euro. Në rast se do t'a mbjetoj edhe këtë sulmi, kuotën do t'a ketë 4.2. Natyrisht, në rast se e marim në konsiderat se drejtori është vendas. Koleg, një shishe me raki. Oh. A me mjatës u shuan djemkat? U kam u këthi u zemre jame se s'ka ku më shkua, mos u bëma rak. Plus, ku do që më shkuan, bot nuk e gjenë si ty. Shi, a vash se atë se dim në gjenë apo zgjenë, se që ka të shka tha ka ta shi. Qykjo, ti dush me i dhe kura, jo me i trishtua ma shumë. E po jeta ka dhemkame, ta shi, po e futën dhemkat ja ullu kokën, a ja e mori lumi atë. E me mjati behu e fortë, ta shi. Qura vite shkot? O Rozi, po mos hajde, hajde qo. Mos kjoj. Mërneshat nuk kjoj, hajde. E me qo u tashi? Moj, po që ben si e vojtur me qo u tashi? A i t'ka këthyr shpatullat nga nga tjetër t'i qanti. Jo, për menimin tem, ajo shkua për kryngritën e rraf. Ti mire dio zamër sa ajo është aktivist, o shpirt revolucionarë. E me mjati tash ja fut kota i një copë drogaxhi rozga ty. Je mirtim. Ej, a nuk po mundsh me i përmbaj vetin as pak? Po ç'a të përmbajmë? Tash i dashurit çka i ka këto faturat? Kjo dje e njohti kjo. Sot ndezi ato fitilat. Edhe të dërgon ato kodet ai pastaj. Mja me bere kshu. Rozi, Rozi, hajde ikim. Nuk do. Mirë, apo më gjë vetëm diçka. Ja. Ajde me lere të qura vitet. Pse do me nëmë nuk të gjana, kur ka me gjithë burin të mund? Këtë shoshit e mija në martu vetëm unë, ja? Po zemra eme, po dhe ti ke mu martua heret avu. Unë du mu martu tash edhe pi! Eshtë rastu gjence, hajde. Sa me nova se i gjitha burin a andrave të mija i është duke? Kjeta seriosisht, moj. E, hajde se kem fizik. Fizik? Vishpak ve nanosh më si jep zarë, vishpak se ketë kena me... merë pak se pa të zba njeri dhe nashta të reakson pak se shumë jetu i dhonë zarë. Zuka! Bima bel një kafe u dojë se diqa... He, ate pi filim. Ate pi filimi njerë s'ketë. Në falë po pi filimi. Linda Goshi. Ona. Okej. Okay. Suksese. Denis Bajgora. Falë manë po dash pëj filimi, a? Suksese. Marigona Curri. Nanush, suksese. Që se parolera shumë fështirë për koma. O, sa shumë njeri, disa, këshirë në gjithë madore në manë. Që aki, jo ka dhamë dikua? O, jo, bogës, bë këshirë një mom pak se ju më ka du me luj që tonë këta jam. Please, meru me tavish një 2-3 minuta të egi stresin pak. Please. Kush dënë mi pa... Për jush elefantin. Mirë, kush dërë mi patë delfinat e barë? Jam delfinat barë që nuk... Kur... Ja, dyre për vola, njeri nuk jën ka hajnë kështu që sukseset ty. Po, ande. Njerë. A s'ka ti interesu mi pa ish delfinat e barë, da? Ka ndryshuar bota. Vitet ikin, ne ngelemi me të njëjtën ëndër. Zuka! Rolling Stones! Shkojmë me një Rolling Stones! Alkohol po dani prapa që ku kini, pini? Grup muzikores nga Irlanda. Ja. Nuk janë nga Irlanda. Unë kam kujtua krejt bota është nga Irlanda. Ja,
këte e në grup muzikor suedez. E ke parë gojën e aty këngëtarit e ka tipike suedeze. Falni, profesora, çfarë këngë po doni? Rolling Stones! Rolling Stones! Në cilën do nga Rolling Stones? Po, cilën këngë? Rolling Stones! E la shumë mirë! Rolling Stones! Unë piti po cila këngër, se ka shumë. Zuka, Zuka. Rolling Stones. Kam pas një hit veror që e kanë kënduar gjatë verës. Rolling Stones! Hit veror. Hit veror. Zuka. Jo, nuk përdi cila kongë është. Zuka. A unë është babës një Ice Bucket Challenge së tërpike me limona. A e një legenda? Zuka, e lash punë, bo. Së jam unë për kësi tripa, nuk jam për administratë, për bërokraci, jam free spirit, man. Së po moj, nuk po moj, po du njëri me një mu, po së po moj. E longa Zuli! Zuli! Studenti më i mirë në shkollë! Thanks, babës, respect. Ej! Longa Zuli! Studenti më i mirë në shkollë, bravo! Cilin klasë është kë? Është viti i dytë. Shkollën tonë? Rëm gëzulli viti i dytë në shkollën tonë, studenti më i mirë, bravo! Si po të shko në shkolla, djallosh? Mirë be babes, mirë pro, po sot e kum pas një farë sfide, se po get që u hupa jo sekretaresha, ma ne mu ristartu kompjuteri, ato jepshin zërë, ap me vresh pak. Ape dhe gjonë më stupësin. Ha? Pse s'me merë topin me lujtë para shkollës me shok, me top. Shë po thru, kolik? Unë isha afër portës vetëm unë edhe portier, e i portë. Edhe dhyja nuk ma gjujti top. Kush nuk të gjujti topin? Qka? Kush nuk të gjujti topin ty? Se në kam bërë top? Cilin top? Ta the vetë topin, thë hejtë, për tjerë, nuk ma gjujti topin t'i the vetë, thë. A, unë nuk di për t'ka po fletë. A, shti. Ej, Zuka, pas ke pipa, ka? Topi. Dobri. Stop! Koleg, me lëri që të dhe këtu mjafton, koleg. Pa tjetër, koleg mjafton. Koleg! Mos doni, koleg, që të vi me ju brënda dhe t'ju mbuloje të prez dhe resa t'ju zërgjumi. Koleg mjafton. Jo, koleg, jo! Mos do një koleg që të vi përënda me ju dhe të mbuloj e të prez dhe resa t'ju zërgjume e pastaj toalet e rën hapër të të përtoj drita pak. Ikve, koleg. Jo, koleg, jo! Unë, koleg, po iki. Natën e mirë. Natën e mirë. Ej, jam unë. Mama dhia. Ja ku e kam shputër. Që dola zush ton të ngove që kem tu përlo me Alfredin, kush me tal shuvenin me fje.
Hapeni diren. Veç pak zush kthehu një herë kamuri. Mësefta sa. Duro mur, o mur, duro se po vjen. Hej, qa mo flet? Qa mo flet, ha? Qa mo flet? Kallëzëm ku e ka e qëtë së të thëmë, hajdi kallëzëm, kallëzëm.